seancës së të njëjtës në kuvend kanë arritur në sharje deri në goditje fizike mes deputetëve. Deputeti Ndriçim Babasi i Partisë Demokratike ka goditur deputetin socialista Ulant Balla. Ky i fundit ka replikuar me homologun demokrat duke i kërkuar të mos mbante dy karta për votim. Jo lutem molo. Po e bën një rrugë. Është turp. Po drejtohem ty Çim Babasi. Është turp të përdorësh grushtet në sallën e parlamentit. Është turp. Jo lutem, jo lutem uloni. Atëherë kalojmë në hapjen e votimit. Zonja Topalli ka deklaruar se nesër konferenca e kryetarëve do të shqyrtojë incidentin për të ndosur edhe masën përkatëse. Pas disa ndërprerjesh e verifikimesh të votimit në tabelën elektronike, deputetët kanë rinisur procesin, pa prezencën e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Gjatë votimeve të para rezultonte se votonin deputetët cilët nuk ishin prezent në sallë, e kjo ka çuar në debate të shumta mes grupeve parlamentare. Kuvendi megjithatë ka miratuar pas debateve të paradites projektligjin për pagat suplementare të ushtarakëve me 71 vota pro dhe 1 kundër. Do të ketë angazhim, do të jetë shumë serioz me ata njerëz që janë aktiv në forcat e armatosura për të ndërtuar një strukturë eficiente që t'i përgjigjet të gjitha kërkesave standardeve të NATO-s, duke dëgjuar me vërejtjen më të madhe çdo gjë që vjen nga Brukseli apo nga vendet anëtare të NATO-s. Ky është qëllimi, që në 2018 merret ftesa. Edhe ligji për legalizimet u miratua me 59 vota pro dhe 13 abstenime, megjithë kundërshtimet të opozitës në blok, e cila nuk ishte prezente gjatë procesit të votimit. Atëherë 49 me elektronik plus 10 ministra, 59, kuvendi miraton projekt ligji.